Leg Vuksani, autori dyshuar i vrasjes së Petrit Vuksanit para grupit hetimor ka pranuar krimin. Qiraja e shtëpis ka qenë shkaku që qoj në ekzekutimin e 51 vjeqarit. Me Petritin jemi njohur sepse dhe ajo është nga duka gjini. I ka marrë shtëpin me qira duke qenë se ndodhej në Angli. Muajt e fundit kemi patur disa debate për qira në shtëpis, por edhe për pagesa të ujt dhe energjis elektrike. Atë të ditë kërndodhi vrasja, Petrit i erdi dhe mëndzori nga shtëpia. Unë u ktheva dhe e gjeta vetëm. Aty kemi debatuar dhe në debate si për gjeta një automatik që nuk është i mi, por i Petritit. Në debate si për kam mararmë dhe e kam qëluar. Policia mori në pyetje edhe 34 vjeqaren, ku për 21 orë që ndroj në banesën e saj për t'ju fshehur policis, Lek Vuksane. Leka erdi në banesën time dhe u fut brenda pasi më kërkojt i ja apja derën. Kur u fut shoj që kishte armë në dorë dhe nuk dhja si të veproja, Leka më tha se nuk do të bëja zgjënda i mosu trembë, ka mardhur vetëm për të qëndruar këtu. Nuk e dhja se qfar të bëja, sepse ishte ersirë. Më tha që të mos të regoj se ndodhe aty diri sa erdi policia dhe arestoj. Pavarësisht se më tha që të mos kem frik isha e friksuar, edhe pse gjatë kohës që shëndroj bërë një sjeldje normale. Policia ka provat të mjaftueshme që autori krimit Lek Vuksani nuk e ka marrë armën e krimit në banesën e viktimës, por ka ardhur i armatosur në vendjarja.